Çelik, o komandanti tim bir. Më ka ardhë dita me të thonë dy fjalë. Jam nana e Avniut bir, që e ke pas ushtar. Jam nana e Avniut që venit djalin ja kam falë. Jam nana e dëshmorit, sot që të kam ardhë përballë. Të kam ardhë përballë, amanetin me e kry. Uniformën ma të bukur me ta dhuru ty. Se me dorë tane vetë ja ke dhanë. E me dorë time, sot po du me ta falë. Avniu, edhe pse i ri, e kishte vetëm 16 vjet, po unë s'munda t'ia ndal rrugën, ai e zgjodhi vetë. I thoja, e ke kohën nusen n'shpi me m'pru. Ai më tha, o nanë, kam me të sjellë lirinë që ma shumë ka me të gëzu. Me plagë në trup, ma kthyet në shpi. Ende pa u shëruar, thoshte te shokët me u kthy. Se atje e kam vendin, atje e kam shoqninë, du me i dal hakësh vendit e m'ia falë rininë. E ashtu u bë, ia fali jetën këtij vendi, po të fal uniformën e tij, se ashtu e do sot rendi. Edhe 7 djem po të kisha, në UÇK kisha me i çu, me i dal zot vendit, Kosovën me e çliru. Ma ruaj uniformën, Pash lokën si sytë, me të më ka zënë gjumi, me të kam bërë dritë. Se me të jam çmallë e me të jam gëzu, shpesh herë me të kam qarë, me të kam bisedu. E ty Çelik, shyqyr nana që të kem gjallë, me na e rrëfy historinë, me krenari e mall. E ti na hap derën, sa herë që e ka atë përvjetor. Me ma kujtu tim bir që m'ra si dëshmor. E mua dhe ty, na mban krenaria për ta, se frymën e tij të fundit për Kosovë e la. Sot ta gëzojmë lirinë që trimat e bijtë na kanë sjellë. Sot i kujtojmë ata me mall e me nder. Lokja kështu jetën deri në fund ka me jetu, tuj kujtu Avniun që lirinë na ka pru, tuj kujtu fjalët për vendin që e ka dasht, Zoti asnjë nanë pa djalë si Avniun mos e lasht.